E kapi gjakftohtë. Për zotin e madh kam me pas shumë vështirë. Shumë vështirë kam me pas. Më së së me folë, së së si ti zot në zot të barkut. Ka me qenë më vështirë se sa me nuni me kap. Më e vështirë se sa shumë tjerë ka me kenë mu kap. Arsye. Biles jo më larg se mram, se në Suedi çdo gjë, domethënë një gjë emrin mbi emrin diku e futin në sistem edhe del me adresë e krejt nuk ka si në Europë. Edhe ja gjetëm edhe një të vendin ku thotë jetoj e krejt, ja gjetëm me derë shpije me krejt, normal. Mram kanë kanë aty, e bile i futëm me kozakun e hajt thash ti me dal, e bëm me dal, doli djali huj, thash sa trim kenka, unë të prit për një më prit momentin ku i prej kërset, pjerdhin ta, nuk është kurkun në atë qytet që ka thonë. Pse është vështirë me gjetë? Kë, edhe Mani mend që fjalë që thëmë unë një, një mati para se me lëshu, se nuk do më thonë dikush mu mashtrus, kë ka spionu disa quna shqiptarë, të betohem në që se ju rejmë ose pasha familjen. Ka spionu e, me dil dhe me video del, e di se del po pallate ka gjithkund, nuk set adresës se, se sa budall. Kë ka spionu disa quna shqiptarë atje. Unë në shto ka hedhë firma, e dini çka e ku hi firma, edhe i mbrojnë shtetin, është si me ta thonë ty tip spion i mbrojtën. Ishin shumë quna ato lypat, po gjithsesi, tash ka, ka hasë në hunë lesh. Së gjejnë sot, së gjejnë nesër, po për shpirt babit pa dekët. Kush më të rajt? Në që ose në të rajt, një është të ma bon zotin në familje në trup temi. Unë të fol vetë me ta, me dokumenta me sen. Është në spion i mbrojtun, me adresë anonime, sepse tonë kush e jeton në Suedi e din se adresat janë publike. Targa makinës, çdo gjë është publike, veç me ditë emrin. Mhm. Po më se s'më shton kurkush, po problemi është se nuk është njashtu si duket. Se... Njashtu po të... Kokra spionit. Së di, për së Pas kam qef me fol, bile më bëhet me fol. Spion jam unë, dek, torën më të përmashku. Okej. Në 35 vjet shok se kam bo një vjet liri një jetë teme, as, as një dit, një, një dit, 8 orë plazh në jetë teme se kam bo. As pushime. Veç burg, tha shënkrat. Se po pati mbrojtje nga shteti se kaptot. Pasha familjen e ka mbrojtje nga shteti, është jetën si kam më shku vetëm në marrë të aty në shpirti i shenjtë në marrë nëse në laftë në tokë po. Në laftë që kanë poshtë po. Jo, ata po të tonë. Nejse pjerdhen. Del një zot jo, se s'është ftyrë keni. Nuk ka ba tremni kur kur shoh, për shka shajnë janë, se s'ka ka bërë një farë tremni me i da zot. Me ju që i, i miratojnë këta që shajnë familjet e miletit, në ashtu ja u qoftë zotin familjet tuja. Sërët gëzoni për familjet. Pasha i zot që më ka për unë jetë, hasmit me ja sha dikush familjen vetëm plas zemra, se më gëzohet zemra, kur mu se i shahet familja dikuj. Shumicës ju shpo. Ju shoh nëpër meme, nëpër komente, nëse se keni zemrën ja bon zoti ju e mua cilit do. E, mm, mm. Qënë të bon folëm? Durat mu mos më fol live e dole në Whatsapp. E mylla. Okej, po. Kanë me të rraf. Aha. Në okej, o burr, okej, okej. Ka dhe në kushë se për zotin në fillim ti kom pa marrë kështu komente tuja shumë seriozisht. Këna me të rrah, këna me të kap, këna me të vro. O bo, bon, 8 vjet o burr, duro o burr i zit jetën e për këtë familjes Breshka kishte ardhur rrezik prej prej Australie kishte ardhur Breshka deri këtu te ona, e zit jetën e burr, 8 vjet o burr. Që kom për ta hangër, kom për ta hangër, e di më po. Po jo për ajo është. Po, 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 po kush, ka hangër Tony Montana, është, ka hangër djem më të fortë që ka pas bota, ajo s'pe hau, po më shë jam unë. I boll tuc jam, po, tuta, Tuci po aty si në vjeç thojnë po vjen hita dhe tucit. po, po, kam, e di, e kam rrat njëjtin njeri pesë herë. Vesh ti se dike. Hmm. Sa has me të pas. Asnjë s'kam hasë mo, pasha zotin. Jo me hasë, probleme, kam edhe probleme serioze, o shaf për zotin e madh që vesh pasëm zunë, që s'kan lidhje me TikTokun. Sa dush. për zotin sa dush. Pasha zotin e madh. Në selen si po thoti kam besim sa edhe mo shumë se në vetën tem. Në të betohem në Zot. Që po me shku me, me bo një bela me selën, ti që po më thuni ashtu, edhe me pas vetëm një pistolet, pasha Zotin ja lon selës. Më falni për fjalorin, po për Zotin e madh ka një 3 orë kam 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 sakata në komente. E dishte me ditë sa inteligjente, po se lash deri në fund se më kishte futi të shame. Jo, hajt tash. 3 orë në komente kam kam sakata në shplaka ashtu që mu po i pa sa ka stile. Të betohem në Zot, cop cop bëj. Nëse paça familjen cop cop bëj, e të blujnë mo dhe një masi të kryj punë me ty, e të bëj mish për makarona, sërë, shpelaka, keni e mësu ju shpelaka, atë sa më duke shpelaka prej me të mësu, zhynë, sa një ta se folin, sa ta njerëzit, s'po foli për njerëzit tamam, po shka hedere sa në në na mësut me shpelaka, e të hupolaka. Kam marrë, pa çak.